të cilët ti i vë në dyshim kur falen. Qëse i bëjo me ty, më unë jam hunë një përni. Shlidhje ka kjo, prandaj dhe nuk i majë në konsiderat të alë. O, Egla Ceno. O, populli më i mirë, në botë. Se, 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 unë të regoj ty që s'pi alkohol përshkak se falem dhe ti thu dyshoj. Unë të regoj ty se s'jam idejon përshkak se gjërave të mija dhe personale dhe ti thu dyshoj. O kuptohet, kuptohet se ke thonë edhe një herë vetë. Igla. Mos më fol 63 herë. Igla. Mos më prek 64 herë. Po të preki. Mos më prek 65 herë. Mos më prek 66 herë. Mos më prek 67 herë. Asgjë jo mul. Mos më prek 68 herë. Mos më prek 69 herë. Igla. Një pjesë gjithë. Mos më prek 70 herë. Jepi atyre se unë kam qarë. Jam të u tala me të Igla. Se u tala me të zemë. Mos më fol 71 herë. Ishte prank. Mos më fol 72 herë. Unë kam që i ke shohë që në më. Lajnë, u, po që e u levizja jo, të paske pas dhe. Kjo levizja s'më përqenë. Kur je mirë, je mirë. Të vërteta është momenti të vërteta. Për tjeron ati, përdor sakaton e rjollën. Dhe nga bën aktrimet këta, duke filluar nga mama dhia, nga mama dhia që komandon kecat e saj. Ja, ja. Mama dhia, mama dhia, edhe pas të ka mua betu në të. Disi do bishti, ke bërë një akuz të rëndi me mua. Edhe si që pëndi gishti në këshu, ke bërë një akuz aty, dhe japësh logari. So dhe që akuz apo për mu për nga shumë seksual. Do japësh, do japësh logari, logari. Shketi, o shpirt, o sytërhiqmja ime, o sytërhiqmja ime, o zemra ime ti, o nona dhia, nona dhia dhe kecat e saj. Si u bashkohemi të vraqunim e vraqnika, o. Do futësh dhe ti në rupa që të jo, nona dhia është personaj i prallave. Është, unë të shqit dëllos, unë dëllos si ti, dhe do të nëzirë të vërtetën ti. Nona dhia, nona dhia. Po me atëm, me këshu mua betë është mero me atë. Unë jam nivel poetik prallor. Unë nona dhia dhe shtat kecat. Ti e di këse prall, se ofendohesh. Na doli nona dhia dhe kecat e saj. Edhe erdi ujku. Zire këmbë. Më bëti 77